ne e tërheqim nga votimi dhe diskutimi draft rezolutën të cilën e kemi propozuar në seancën në fjalë dhe besojmë që duhet të ketë një rezolutë tjetër më gjithë përfshirëse që do të përfshijë ato që i thash dhe po ashtu në emën të Partisë Demokratike të Kosovës shpreh qëndrimin që nuk do të mbështesim asnjë lloj rezolute tjetër me qenë se qëndrimi ynë edhe për rezolutën që kemi propozuar fillimisht nuk është më i njëjtë, karshi dhe ndryshimit të kontekstit politik. Kjo ishte para se të ndodhte deklarimi i prokurorisë speciale në lidhje me pretendimet për akt akuz nga i presidentit Thaçi, kryetarit Veseli, dy nga themeluesit dhe udhëhecit të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe normalisht që një çështje e tillë e rëndësishme siç është dialogu kërkon edhe një trajtim në kuadër të kontekstit aktual politik. Dhe ky kontekst politik tashmë nuk është i njëjtë, sikur në ditën kur ne bëma debat dhe propozuam një draft rezolut. Arsyeja kryesore dhe atij debati atë ditë dhe natë, sepse ishte një seancë gjatë, dhe arsyeja po ashtu edhe draft rezolutës, fillimisht dhe më së shumti ndërlidhej me takimin e paralajmëruar dhe të përgatitur për kohë gjatë që duhej të mbahej mes përfaqësuesve të Republikës së Kosovës dhe Serbisë në shtëpinë e bardhë në Washington. Dhe tashmë të gjithë dimë që ai takim është anuluar dhe nga informatat që dihen deri më tash nuk është ripërcaktuar që të mbahet. Pra kemi potencialisht edhe një ndryshim të qasjes dhe ndoshta edhe një përfshirje apo nivel të përfshirjes tjetër për sa i përket Shteteve të Bashkuara të Amerikës, gjë që do të ndikonte drejt për drejt për mendimin ton në potencialin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Mbi të gjitha ne besojmë që është tepër e domosdoshme që të shohim fillimisht platformën e qeverisë, propozimet e qeverisë dhe të kryeministrit dhe të diskutojmë për mundësitë për të ecur përpara dhe për të saktuar dhe të siguruar rolin final të Kuvendit të Republikës së Kosovës në këtë proces, sepse besojmë që nëse dëshirojmë vërtet një sukses në pajtim me Kushtetutën e Republikës së Kosovës, në pajtim edhe me deklaratat dhe rezolutat e miratuara më herët nga Kuvendi, është tepër e domosdoshme që të kemi një kohezion politik sa më gjerë që të jetë mundshme.